Kemi lumë. Elena si je? Mirë je. Si ka? Si dukesh? Faleminderit. Ti janë nga shtëpia? Mirë. Si pa punë? Dy çuna pa punë, ose pa punë. Vetëm 100 sa mi lekë kam pagu dritat. Dritat e ujë. Apo vetëm dritat? Pa ujë, pa ujë, më ujë se kam pagu se s'më doli pensioni. Ti po me pension? Unë marrë një pension, 182 mi lekë. Do më thonë ty shkoj më shumë të gjitha pensioni vetëm për dritat? Po i laçet. Gjitho pagesa që i bëmë, do më thonë, ta që po shkem për pazar, që arrin me ble? Që do bëri? Dë patigjana, dë kumboj, qep, patate. Dhe së të dit, mi që si kemi shumë e lekë. Janë... Qa dhe? Shenga emrin kur që u lagjes? Skerdi. Skerdi. Do më shëtuar, pa në dhejë. Kjo është rutina e gjithë nënëve shqiptarë. Të gjitha do mbredhin ku është më lirë 5 lek i 100 lek më pak. Hajde. Hajde. 103 lek shka vëdëm të të dyja. Ti e ke pensionin? 182. Sa të shkojnë i lachet, vera? 20.000. E ka këtë kusure, moshe. E ka këtë kusure, moshe. E ka në 2 prinë e kam me i lachet. Ska vendas për dignitet. Me këto që më thotit, ska vendas për dignitet. Ule, për dignitet ska vendas. E shumë në një zanë të rëshë. Ha, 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 ha,